është shkallmuar e gjithë dera. Kanë thyer xhamat, është shkallmuar dera dhe konsiderohet si një fitore. Ja. Është shkullur edhe kamera e sigurisë e Partisë Socialiste. Kanë hyrë brënda? Po. Kanë hyrë brënda. Ndoshta këtu është momenti që duhet ndërhyrë edhe forcat e policisë. Sepse janë një grup shumë i vogël i protestuesve, nuk janë më shumë se 50 apo 60 protestues. Ndërkohë që... Kujdes! Imi! Ja, po xhirën jashtë të gjithë dokumentat. Po xhirën jashtë të gjithë dokumentat. Po shkatërrohet gjithçka. Kemi... Jam spostuar vetëm pak metra më tutje, çfarë po ndodh? Protestuesit vazhdojnë të jenë aty, siç është gjithçka e shkatëruar brenda selisë Partisë Socialiste të Shkodrës. Janë nxjerrë edhe dokumenta, printera, të cilët janë marrë nga persona të cilët kanë hyrë brenda ambienteve të selisë Partisë Socialiste të Shkodrës. Dhe po vazhdojnë të qëndrojnë pranë këti sheshi, ndoshta si një loj fitore e të kësaj proteste ditës së sotme. Por, unë e kam paralajmëruar, faktikisht. Unë e kam paralajmëruar që niset protestës, që ishte parashikuar që të kishte dhunë ndaj objekteve të cilat ishin parashikuar. Shpëtoi pjesa e prefekturës, ndërkohë që selia e Partisë Socialiste ka këto pamje që cilat nuk besoj se kanë nevojë për komente. Edhe pse unë besoj që është një turp për Shkodrën, është një turp për protestën që po kryet. Nxjerr karriget, si të shihet. Ja,
Po I vjet flaka, po I vjet flaka karrikeve dhe një përfaqësues ka qenë një person I cili ka tentuar të mbledh karriget, të cilat janë nxjerrë jashtë dhe është hasur në rezistencën e protestuesve. Besoi Partisë Socialiste ka tentuar të mbledh karriget, të cilat ishin jashtë, por është hasur në rezistencën e protestuesve. Jo, nuk ka qenë brenda, ka mbritur në këto momente dhe ka dëntuar të mbledh ato karrige të cilat ndodheshin jashtë ambientit.